nuk e kam dërmend me shku jashtë e Milan, prince, ata i kam amanet, kam i këqyr derin frymën e fundit. Edhe me yllën balë me kanë gruja jem se nuk e lan familjen. Jam djalë Hasreti, i kam tre motra, të gjitha janë të martuara. Unë jetoj me e prind, jam i fejum, po e kam problem me të fejurën, para se mu feju, u kanë tjetën njeri, as ka qit kushte, as i ka interesu, a jetoj me prind, a jo. Ata shprej se jena feju, ja ka nis me qu kry. Ju ka bo pik me dal jashtë, gjdo dit ma përmen që temë. Hajde dalim se këtu s'kena jet, më thot. Unë prindi kam ende tri, po unë s'moj Milan vet. E fejumja e ka dit që unë jam djala Hasreti edhe prind kam i pas gjithë mas veti. Kitë senja kom ba me dije prej filimi. Po tash që jena afër martesës, ja ka nis kogja polshon fjal. Një natë jam përla me to se më tha, qysh menon ti me një rok të lodh nesër mi mbajt fëmijët e tu? A e sheh çfarë jete e shtret ka ardh sot? Me bo një fëmi ka shumë shpenzime dhe që më boni nervoz me ato fjalë. Unë shpinën teme ka me dy prind jetoj, jemi veç tri vete dhe unë punoj me qato rruga sa do të lota, po shqyqyr nuk hekim keq kur gjo. Po qysh po e sho nusja po don luks, unë ka hi menja që e fejumja po rakmon në luks, e që ndoshta s'ka me kon kur e knaq me ato që ka unë do t'ju ofroj, se unë bo jetë mesatare, nuk e kam dërmend me shku jashtë e Milan, prind se ata i kam amanet, kam i këqyr derin frymën e fundit. Edhe me yllën balë me kanë gruja jem se nuk e lan familjen. Unë ka shku menja që po lyp arsye me dal jashtë mos me jetu me printe mi. Një dit i fula kogja shumë i thash, motrat i kam jashtë vinë një herë në vit, siona si femras që vinë të përzien aty, a po vinë me ta nëza derën ty. Thash printi kam të urt e ke pa edhe vetë, qysh janë. As ata kur s'kan me u përzi, a qo është heret, a del, a ponon, a qka do që të bëjshti. As nona, as baba nuk dërhyn në jetën tane, qa ki që s'po bëhësh rahat. Pse s'mi the që do fjallë para fjesës, tani janisi me kajt, tani tha, jo unë du ty shumë edhe se imaginoj jetën pa ty, po këtë, fare fisin e kam jashtë po lakmoj qëfar jetë po bajnë. Nuk po di qysh miran fije kësaj pune me një janë po mdhimet nana se e ka prit Hasret ditën kur unë jam feju, e ka prit nusën tem qysho mas miri edhe dukatin e vetë nusëris që e ka pas se ka dhën motrav të mija. Kur janë martu, po i ka rujt kret për nusën tem, e tash kjo e fejumja me këto sjellje që prindë e mi nuk e meritojnë as pak. Po më hidhet mi e fund kësa i fejese edhe e du këtë vajzë, po s'po më pëlqenë sjellet e saj. Ju kisha lutë shilat të sinqerta, kush do që e ka pas kësi rasti të ngjajshëm, qa me bo se me njën anën e du, por anën tjetër po kam tre mos po shkatron familjen kjo nuse, mos nuk po me ndryshon lafet, e me del të lashe me ta se nuk muj me imaginu me kriju familje me dikon që kur s'din mu knaq me pak.